Në fakt ne si Aleanc, në qofë se bëjmë një krahasim me ku kem qenë me 14 shkurt dhe ku jem sot, na e kemi marrë një, një sondaj, një komunikim, e kemi marrë një sondaj, e kemi marrë një rezultat një sondajë shumë kredibel, Aleanca kur s'ka pas rezultat më të mirë. Jeni rritë? Po, tasha? Absolutisht. Nuk mund s'ka pas asnjëherë. Do thotë ai pas nivot 18%. Baza, jo, ajo ka qenë, po, nuk i kemi bëm, i kemi pas në 2009 më të mirë. Sakt. I kemi bëm baza jonë është për 14%. Tash aktualisht. Tash aktualisht, domethënë shkoni në 14%. Aleanca për Armeninë e Kosovës do thotë bazën e ka për 14%. Të gjitha indikacionet kur bëhet ajo cross validation data, kështu që kurse vendosja ka rënë. Për vendendosje nuk e di rezultatin, nuk mund të them asgjë, po ka rënë dukshëm. Vendendosja ka rënë dukshëm. Po, besoj është një fare ditje ku shumë ka rënë. Ajo ka rënë dukshëm. Ama një dy sondazhe që kanë dalë, zoti Tahiri ju si nderën më shumë se 7%. Po, është sakt. Edhe ajo që po e them është kanë një porrim modest në këto analizat tona. Edhe unë mendoj që ky kanë një projektimi i sondazheve kundër Aleancës po është edhe një farë projektimi ose orientimi i votusit. Edhe e thëm me përgjësit plot që kur Aleanca nuk e ka pos potencialin pej 2009, se rafun ka qenë 2009, pej 2009 nuk ka pos potencial matë mal për të me bo një rezultat jashtë zakonisht mirë. E pse më ndoni pra zhgënjimi me Shtu këtë do të ne shumë, a mas pari po nisem me do të me qeverisin lokale, ne kemi një në 5 komunat Kosovës ne kemi kryetarë të cilët me të vërtet me punën e tyre kanë lënë vepra që do të jetojnë qytetarët e tyre të njëjtën. Mos nisëm rënë me i përmend, mirë po Dina, të gjelë, me gjithë ata, pastaj Suarej Karavec. Mendoj që edhe në kuvend Kosovës kemi bos një politikë shumë proaktive, jemi mundu që përveç kritikës, po ashtu me dhonë opcione, pozicione programore, të politikave dhe kemi qenë aktiv në teren. Që është më rëndësishme, besoj. Absolutisht. Portfolio me bazën, por edhe partitë tjera vështare, LDK-ja, Shojmë, PDK-ja, edhe ato janë vazhdimisht në teren. Absolutisht, absolutisht. Që një zhgënimi ka qenë shumë i madhë në partitë që kanë qenë pushtet, kanë qenë zhgënimi, ka qenë shumë i madhë. Dhe ky zhgënim ju ka mvesh, ju ka përshkru edhe Aleancë për Armeninë e Kosovës, i cila realisht gjatë tyre 20 viteve ka udhëhec dikon për 18 muaj qeveri. Dyherë, e kemi udhëhec qeverinë dy herë me njerë në vitin 2004-2005-2003 muaj, kur ka qenë kryeministër zoti Aradina, e pastaj në qeverinë me Panin, për njërë pa aty, në faktin në mveshën gjitha. Po se ishit në krye të saj, prandaj. Sakt. Keni disa kauza në kuvend për cila duat të flas, e keni kauzat të përbashta me PDK-n në fakt, kryesisht, ajo që duket pa kauz shumicën në kosë është LDK-ja, po kjo është një temë për nesër, të rusti dhe veteranët paga minimale. Veteranët, fillimisht nëse mundemi, pra ju po akuzonit që po i kesh përdorni, ju dhe PDK-ja, ajo deklarata famshme me zotit Haradinaj që do t'i qasë veteranët në rrugë, dhe akuzat nga eksponentët të qeverisë janë që në fakt ju po provoni t'a rëzoni qeverin kur t'i dyën në përmjet veteranëve. Ja, në radhë parë, zotit Haradinaj nuk i ka qitë veteranë në rrugë. Ka thonë publikisht që i qesë. Jo, kom thonë edhe une në kuvend, kër e ka marrë fjallën në kuvend, kam thonë, jeni duke bërë një diskriminim, jemi duke marrë një vendim të pa precedent, i cili nuk do të kalon pa protestim në rrugë. Kështu e kam thonë, arsyeja shumë